flasim për piktur dhe sigurisht për ato që i ka shumë për qefë. Mirë më në gjesë dhe mirë në studio. Mirë më në juve, shikuzë. Êshtë në asë si që të kemi sot, në fakt është i rapar që më duke të akuemi në mision më dhe ndoshta ajo shpesh i shojnë në formatet të tila edhe shikuzit e klanë Kosovës, më vjen shumë mirë që një sot me neve. Fanderit, fanderit ju. Atëherë uh, kemi në ndore, kam librin të anë të radhës, është uh, The Lily's Poem, uh, apo Poesitë e Lillet. Siguresht Lillet e njo apo jo, si linde e këtitullë mas farje, dhe që poenisim prej Kopertinës. Uh, uh, e para, um, mistë shokët e mi me cilët jam rritë, më thujnë që qëtë gjithë, edhe njerët e familjes. Por ndaj, uh, sikur e ku më banë për ata ënjazit tilt me dashamirësi me meshi në për dhejrë se që i thuën thujnë lillë dhe ja, do më nja këmë dhëru një buqet me poezi, po, poema e lillit ose poezit për lillin me qërdush, është pak titulli që li mund me këthi dush Po me rëndësi është që kjo është vërtet jo ja mund, më brenda aty në kopertinave, dhe në balin është po ashtu një pikturë e imja, e cila është një tregim në veti, e që ka të boj me, me luftën, për kasështë këmë qenë zonë pengë luftën vitin 1999 dhe kom qenë me një kombë për qendrimit në Serbi, oh. Për andaje, ku më bënë një praktikisht po e me lidin këtë rast i kushtohet burgut, liris dhe luftës burgut dhe liris. Në mona është një, një trilogji e cila ka të boj me thjesht, me ndjenjen, emocionin, me gjendjen ekstreme të një rjut i gjetu në rëthona atila ekstreme. Po, këni qenë katër heri arrestuar nga regjimi sërë pre vitet 1990-1999. Qërka qenë aje për juve, për juve, se kujtani? Ne? Po, ne, ne jemi dhe thëtë uh, generate që laj like, ka përjetu praktikisht Për i tëllë të nishit dhe mësot dhe pora ku kemi qenë, kum qenë maturant i shkollës të mesme dhe praktikisht dherin luftën e fundit Kosovës në no, atë nëntë, ne kemi kalu në për orë policore, kemi kalu në për ndjekje, tortur, uh, pushtim, thjesht, në kemi jetu në pushtim dhe për neve do të thot uh, ideali maj marë ka qenë arritja e lirisë, sepse uh, Faktikisht Kosova dhe i lirë i ka bon një vëllëktim shumë të traun, shumë të shtije, po thuj se një shekull. Dhe në këtë rast ka qenë periuda ma rëndë që mund të kaloj një popull, pra andaj edhe mund si individ. Definitivisht. Mirë, uh ju jo i një autorit dhe disa librave të tjerë. I keni ndoa në libra të tjerë që keni botuar prej vitit 94 e në 2021. E keni ndoa një histori të tila dhe më herët? Apo është tjera parë që pëndoa një diqka të thellë dhe ka personale? Po, thjesht, krejt vëmëtari, po menoj, vëmëtaria ja me kryuse, përka se është poetike, ka të boj me shtërëngesen, me, me gjendjen e, e njerëjut në rëthona ekstreme, si që thash, me ndjekjen, me, njëkjen, me bujn, burgën me torturën, me anën ma uh, që njerëzore që një pushtus mundet me uh, ushtru mbi një popull tjetër, pandaj edhe mbi individin. Pandaj estetika jamë, përkasisht letërsia jamë, ka të bojë kërësisht me këto gjendjet ekstreme. O, Burg, uh, luft, diri. Këtë që si që thash që kjo është trilogia jetës tame, për andaj kjo loja me gjuhën, me, me, me fjallë, nuk është veç gjuhë, realisht poezia e me ka edhe mendim, ka edhe lojë gjusore, ka edhe emocion. Dhe ma e fuqishmja, si që vlerësojnë edhe kritikët edhe njerëzit që lezojnë poezinë, që poezinë kanë një jetësë, një mnjë, e kam njërë jetese, një mënyrë, e din tashmo që... E, Librat e mi kërësisht që janë zi, për andaj janë në me këpërtin a zez, a <gjitohi> Po, dhe që që bjenë sy, që vrejt shumë letë është, gjuën, a gegnisht në keni përdorë, në sta quim gju, po, a keni po, përdorë gegnisht Po, unë shkrujë gegnisht, për asynë e thjeshtë, se uh, unë e thash që poezia e me pos aspekteve tjera estetike, ka edhe onën e fort uh -huh. emotive, për kasë emocionale. Pra ndaj emocionet e një një jutë, mas mi e mund të shpëjhen si pas lengut, për kasisht si pas uh, uh, gjuës në cilën e fletë, si, si pas gjuës në cilën uh, është të rritë, si pas si, si gjuës në cilën praktikisht të është si individ dhe shpërje që do ditë. Pra ndaj në arët, në letërsi, menoj që uh, praktikisht gëtënishtë është ajo që neve në shpërje mas mirë dhe mas fuqishme. Falënë. <coughs> Shpesoj që s'po përfundon më raj grep. <laughs> jo, më <nis> beshoj që jo. <laughs> me të java më rasht. Uh, Kemi qenë në qandër vëmendjes gjatë këtyre ditëve, si do dhë mos uh, jo vetë me librin, por edhe me pikturat, me ekspozitën që është hatë në kanal 10 dit, ditë më parë. Uh, uh, në fakt, jo në shumë për i njerëzve, duke nduar shtu në rjetët sociale, eksperiencën gjatë kohës kërë kam vizitu ekspozitën, punimet e juaja, që ndërsta jo shumë kush e ka ditë. Tërgona pak për këtë onë që Tashmë është bërë publike. Po, rastisi që si vjetë me botu edhe Libin, nështë ka një mujë të është pia botu se litera, është pia botu se u dheqëm për i Donika Dabishevësit, po ashtu një, një poete dhe sudjus e letërsisë, natërështë. Dhe pasi që e botuva Libin, kisha përthuise po gati pikturat dhe thashmë, ta, ta përmvush i vitin shtu edhe me një ekspozit, që ishte një event i mirë kulturore, muj me thonë, sepse me modesti, tash është vejera, dhe nuk ishte nëj aktivitet malë, kulturore në, në pështin ato ditë, për andaj edhe ekspozita jam e të kanal dhejtë që pak po t'i jehon më atë madhe, ishte një për dhe ditë me radhë ka pas shumë vizitorë, natën e hapjes kanë qenë dhe më hanë 400 njerët, cilë të kanë parë po ekspozitën, dhe sepse ishte edhe tre vjetori i njëse se televizionit dhe Kanal hanë kanar dhe u bom bashk në këtë rast, një, një bashkëpunimi mirë me disë media zdra artit, dhe doli mirë, unë jam i, i dumëtun, jam i knaqën që ka dalë mirë dhe publiku, lezu s'te mi, kanë shansë në menjojnë edhe në një dimensër në tjetër përmes në gjyres, në më rronë. Sepse poezia është në bitë gjitha fjallë, po fjallë natërë është fjallë pak ma zë idhën, kusë piktura është një, një reforme përmes në gjyres, përmes tonalitetit në gjyrave, dhe po ashtu edhe piktura em është tërgjim në veti, është një tërgjim i cili realizuat përmes idejes në gjyëve si ilustrimit në i hevë, po edhe bëzatimit në i pse jo. Pra nda jam, jam i përmbushën si vjetë me gjithat kam, kam ban diqka që mbetet, diqka që brezat që vinë, e kanë si të ashtigimi. Cële ashtë në është ta mënyra më e mire komunikimit edhe me njerës, me ata që të ndjekin edhe të shojnë. është <coughs> poezia, është piktura, janë debatet, ku? po unë jam poet këtu me vokacion, indertu unë poet, jam tashma, i kam botu dhe të libra, poezi, ese, kritik, ditarë, e tjera, të regjime të shkurëta, mirë po edhe piktura është ajo për mes qeles njerëzit ata që e kuptojnë dhe që janë adhurus pikturës të menjohin personalitetin tamë ku se debatet politike ne jemi njërës, do më thonë që e përkasëm në një shoshni, në një kamb, në një shtetë, dhe do mos da jemi dhe që politike, politika është fati ju një përdit shumë, dhe ajo mas mjët i është ku e, praktikisht e, Në debatë sipe, praktikisht e dëshmuim se këtu me gjithat të egziston është etablu, është ndërtu një demokracie që ndrushme, e cila mund të sfidohet, por nuk mund të bije në asë një mënyrë, dhe debati është tylla që e manë demokracinë kam. Debati fjale e lirë, pa te nuk ka demokraci, pa te nuk ka liri, sepse ne fillojmë nga dalë nga dalë nëse nuk debatojmë, nëse nuk, nëse dikush e cenonë, lirin e shpejes, atër ne ga dal nga dal fillojnë me humb lirin. Por pak njerëz eh, praktikisht mendojnë në këtë njërë, sepse eh, praktikisht edhe përgjën, partitë ndryshme politike dhe liderët e ndryshme logarisin tek me fjallë të mdo, me populizma, me patriotizma, cilë të cil janë produktet shekullit 19, fillimit shekullit 19, mendojnë me mojtë ofër të urmën dhe me ta me qeveri po një ditë besoj, kanë me kuptu që e keqë, se nuk banë ashtu, sepse lirija, qëllën e kemi fitur me shumë mund, për një shekull që thash, është e cënush me letë edhe mund të humbet. Mm -hmm. e ishë presidenti Amerikanë Ronald Reagan me një ras ka pas thonë se ne jemi largë nga lufta vetëm një bres, një generat. Pra ndaj duhet të kemi shumë kujdes që ta kultivujmë, ta rujmë lirin, e, ma shumë do më ta rujmë lirin si që rujmë jetën, shëndetin tonë. Mi aftëm vetë me letë zuve të më në Vropa dhe shojmë shumë prej uh, punëve që ju keni bërë, uh, do të të prej të të njëtës ashtu si që përmende i aktiv, në këtë liri që ne uh, e kemi sot. Sa po e vjërsojmë, sa marë parasit, uh, si po e trajtojmë, po, e arim, se si se kemi arritë... Në sinë zhvetëm duhet me posë kujdes, do të thëtë musme, musme u këthy kunder lirisë, tonë, kunde fjallës e lije, kunde demokracisë, kunde ekonomisë tregut, egut, kunde kapitalismit. Mi që ne jemi në këtë botë të cilës i pëjnë Amerika, shtetë e bashkumet Amerikës, botë e lirë që i themi përëndimore, ne përkosëm edhe kulturalisht të përëndimi, jo vetëm politikisht dhe ekonomikisht, sepse dikush mund me mendu që neve kemë nëroj vetëm për paratë parate përëndimit, për kapitalin e tyne, po jo edhe për idetë përëndimore. Nëse hymë të idetë përëndimore, atër jemi na, kulturalisht për kasum tek bota përëndimore, bota uh, kultura përëndimore, dhe ne mjafton që te jemi të, të jemi uh, ton, uh, të kujdeshëm, të jemi të kshilomi ma alatet tonë, uh, të cilët, dhe më hona bekim, për ne cilët i kemi në kra, dhe e vetë një uh, ku kisha me uninje i me zitu, në është të rosti ku ne praktikisht nuk di me u koordinu, nuk di me i morë kshilat të alatve tunë, dhe nëse ne i morë kshilat të alatve tunë, besoj që kemi a ne do të arrujmë dirin, do të arrujmë shtetin, do të arrujmë demokracinë. Në apret një liber tjetër me poezi, për për këtë kohën, e... që jemi tu e jetu javlen, që të dokumentuat një periudhe t'il edhe me poezi? Paj po, unë mendoj se, po thuj se këtë pjesën që e thasht trilogjin e, luft, burg luft liri, e kam praktikisht, e kam byrë, mm -hmm. si që i kell dhe thasht, e, do të thëtë, nështë anë nga vitit tjetër, kam me mëndu me kalu në diqka tjetër, me kalu në këtë pjesën, thjesht, Me ju thonë njerëzve, brezave që vinë, se jetë është e buku, du me jetu i shdo ditë, se jabë lejnë, se është mirë ku ti japë, jo veç ku mërë, sepse ne jemi bile edhe shë gjumë a Shqipë e ka fjolen marë dhonje, marë, marë për para se dhonje, por une po du me rëtullu që të uh, maksim, me thonë që du me dhonë, ose dhonë marë. <laughs> dhe ku jap të je i lijo, je një i cili njës të thjesht uh, altruizmi është ësht, ësht ideja që e ma një i unë botë, që të shtin me jetu, që të shtin me, me do shtë jetën. Mm -hmm. Mirë, ku më të gjenë që si që përnashojnë të momente, ku më të gjenë këtë liber që mbaj në dorë? Po, libër është, besoj, në diso për i librarive të qytetit, nuk jam i sigurët, po besoj që do t'jeshtë shpejti. Do të t'depërtoj, nëse nëveç nuk është, do t'jeshtë shumë shpejt. Mirë, faimderit shumë që keni qenë studion tonë, për me nda pak minuta nga mëngjesi juaj me shikusit tonë. Alimderit edhe juve dhe shikusve. Alimderit shumë. Mirë, do shumë me eshë, keni ndjekur pizeden me Zotri Alel Matoshe për livrin e ti të